Jemi rikthyer sërish në studio dhe ju paralajmërova që do flasim me dy të ftuarat e mia, tashmë puna dorës dhe kreativiteti për ta shprehur. Mënyrat janë të shumta, mund të inspirohemi nga interneti, mund ta trashëgojmë nga familjarët tonë dhe të tjera. Por të ftuarat e mia do të na tregojnë më shumë në lidhje me artin që e bëjmë përmes punës së dorës. Medina Ahmeti dhe Aurela Ibrahimi janë të ftuarat e mia. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje. Ishtu gjatëm. Jeni të mirë së ardhura, ne kemi përzgjedhur edhe disa fotografi të cilat pas pak do t'i shohim me punët e juaja që i përgatitni, masi s'keni pasur diçka hazër me na e sjellë edhe në studio. A mundeni me na tregu qysh po ju shkon në puna e dorës, çka realisht punoni? Na kryesisht i bojmë punimet pa ndihmën e makinave. Vazhdojmë gjithmonë me përmend këtë pjesë se nuk kemi diçka ndihmë përveç duarve. Na mirëmej me punime dore, kryesisht ta shkone e fundit ma shumë janë në trend, me thonë, gjergjefat, kryesisht punimet me të qëndisuna, përshkak që përveç gjergjefave kryojme dhe korniza, cilat përshambull i shtypim datat, i qëndisim. Bojme dhe sane me letra, përshambull si që janë kutit eksploduse, edhe kryesisht ka interese. Atëherë, ku jeni mësu? A keni pas në gjyshen, nanën, apo internetin e kemi edhe Pinterest, është një referin është ta pjesëve ku mund të vizitojmë? Si e keni mësuar? Se ju të gjitha të rejat e din me punu punëdore? Pinteresti është faqe që është shumë më inspiru, po gjithë jemi njësë që mu inspiru jo me marrë diçka prej Pinterestit. Punën e dorës e këna mësu ma shumë prej nanave, masive që është pjesa me qëndisun edhe kanë që i nanat ato që na ka mësu puna që shkon prej filimet edhe që shkon të amon me qenë punë e mirë felt edhe me bo e mirë prej filimet dherin fond. Kështu që prej asaj këna fillu edhe pak na kanë shtyja ato që me vazhdu këtë punën me qëndisje. Po, saj përket materialeve, me pejna kryesisht duhet dhe gjithësit të ketë materiale për t'i vendosur me gjergjat. Apo keni vështirë me gjithë, ku gjindën, tashme janë rikthyër gjergjefët, a janë në tregun tonë të praneshme, apo si e bëni? Po, na kryesisht furnizohemi do të kër është puna me të qëndisëna, furnizohemi në pazar, aty kemi gjithë do të gjergjefë. Gjithashtu edhe për materiale, furnizohemi në për depot materialeve, do të varësisht prej kërkesës klientit, në gjyrës dhe materialit që ata e dojnë, na i gjejmë edhe i realizojmë. Kush kërkon më shumë punë dore me qëndisura, për cilat raste kryesisht punani? Zakonisht punojmë për ditëlindje, janë raste që më shumë kemi përësi, tjetër kanë qenë edhe festat e nanës, që ka pas më shumë përësi edhe kemi pas më shumë kërkesa, edhe besoj që në atë periudu kanë edhe puna shumë e madhe dhe kuna ka inspiru më shumë edhe për pjesë tjera. Mandej kanë dindë edhe ato ideat e luleve, këto kanë vazhdu edhe të pjesa e ditëlindjes. Zakonisht të janë këto ditëlindjet ose ndë një feste shumë Valentin ose diqka rrëz. Zakonisht kur ka festa ma shumë. Në i datë për ta shënuar. Të shumë regjia, nësë është gati më nësit fotografit që ne i kemi përgjithur, të shumë bashk dhe ti komentojnë dhe shta bashk me tëftuarët e mija. Dërisa ato janë gati, ne do të vazhdojmë me intervjistën dhe do dojtë ti nështë ta mesajin që jepni për mes tyne. A ka ndodhur të më të punoni për qefin e juj, jo me kërkesin e dikujtë? Po, kjo është e veçanta jonë, përshkak që gjithmonë jemi në bashkëpunim me klientat, edhe gjithmonë ju ofrojmë edhe ide tona, me qenë se është ide kreative, vetë ideja do të thëtë që është punim dore, të regon që nuk mundet me bo se cili person, na e dojmë këtë punë edhe realisht ndjem shumë qëtësi për diri sa i punojmë ato punime, edhe gjithmonë do të thëtë jemi në bashkëpunim kërkesa e klientit, në bashkëpunim me idet kreative tonat. Po, i kemi disa fotografia, mundet në një mëna spjegu për cilat kanë qenë eventet që i këni shënuar. Kjo ka qenë një durat që ja ka bo motra motrës, me sa pëm kujtohet, edhe pse kemi pas vazhdimesh dhe të kërkesa për një punim të tilë.
Mirë po, mëj me thonë që është një ndërpunimet që na kemi pasë përfitim mas shumëti, se është i të shumë. Êshtë klasike, është... Po. Nëse kemi dhe tjera, po kemi. Me kjo është e bukur. Po, është... Realisht është bashk me personi njëjt i ka përësit edhe këto tjerat me iniciale, edhe qëto me lule, përshkak që ju kam përshtuat me ambientin e shpisë. Kjo është një kuti, ja? Po, është një kuti, po, gift box, në cilat është ma shumë për personat që janë ma demele dhe pritojnë me dalë me blejt diçka, na ja ofrojnë do të të dhe mundësin që ja u blejmë krejtësanet edhe në fond bashkë. Po i shumë fotografit duke shumë bukur punimet, po sa ko ju marrin një punim i tillë, si jetë kjo apo edhe tjirat që i diskutuam dhe që i pam, mund është me e spjegu edhe këtë pisën që i të? Zakonisht këto gift box që i qojmë, marrin është pak më shumë, ma pak ko se sa e qëndisuna, se qëndisuna ka shumë punë, përshkak që e cikje dhe Medina që e gjitha punot me dorë. Ndërsa këto gift box më shumë janë durata që janë t'gatshme, po i përshtati me një kutit vetme. Ndë një ndodhë që mundet me përshi edhe ndë një gjegjev të vogël, ose diçka të shtypë një gotë, ose diçka. Mirë po, zakonisht gjegjefat janë ato që marrin më shumë ko për me punu. Po, sa ditë bën me një përësit ju, për shumë që ajo që keni pasur shumë punë me lullën? E portokallta. Po, varsisht do të thotë prej punimit që është, ndryshon edhe koha për deri sa mundet me u bo gati punime, mirë po qajo që ti e cike, mundet me u bo diku për 4-5 ditë, për shkak që vyn ko me marë, me vizatu, mandina në gjyrat, ndrimi i pejve. Pastrimi me siguri i asaj pjesës materialit. Edhe kjo është e bukur. Po. Në siguri muzikant ka qenë? Ka qenë durat për një muzikant. Përshjet, po. Janë edhe ziza rrën shumë bukur, pëse kryesisht këto gjergjefet njëhen me të bardhë, me material, me lullet të kuqet, të nanave tona shumë klasike që kanë qenë atë ku. Apo i viziton një panajirët ku kemi materialet të ndryshme dhe të ngjajshme me materialet artizanale. A i viziton një panajirit, a keni marur pjesë në panajirit të tila? Ne prezentu ndështa edhe punën e juj, por realisht edhe me u furnizu me diçka që ju mungon. Kemi shku me i vizitu prej qefit për me po, për shkak që normalisht që na intereson se është diçka që ka lidhje edhe me punën që na e bojmë. Mirë po nuk kemi pas mundësi hala me marë pjesë në një panajer të tilë, mirë po nuk e përjashtojmë mundësin që kur do që është koha ma e ofert me marë pjesë. A ju kujtohen sa punime i këni kryu dhe këtani? Wow! A këni numru? Shumë! A këni diçka në porosi që presin me marë porosin klientët? Po. Qëtarë si të shpojmë shpe, kemi me vazhdu me punu. E mira jonë është që punojmë online edhe punimet mojme i marë edhe në shpe. Realisht nga punojmë prej shpis, mirë po kryesisht kur dhe që ti bojmë punimet, tash që ke koha e mirë, jemi siguru me dojnë pak edhe natyrë për shkak që me marë ajë pak ma shumë. Edhe qështë jo. Kështë që e mira është që punojmë shpe, nëse lodhëm shtrijëm pak pushojmë që ojmë prapë edhe në thot, e keni ndonje hapsir, punëtori e keni bërë në shtëpe, apo si e bëni? Po. Dhe të shtëpia, ku i punani më shumë? Te Amrejlës. Nështë e kena më shumë vendin aty, përshkak që me një vendin lidhim kretë që ka në dohen, dhe mjetët që ka në dohen për ato, dhe i kemi lonë më shumë të one, kështë që. Cilat mjetët, kryesisht, është gjilë përra, qitër, që ka në materialet, gjegjefat, mas nejte kjo pjesa e kutijave ose albumeve janë letrat që na vjen gëshohen edhe shumë tjera ka, shumë jetë që... A ka ndodhe ju ndimu nonat, kur keni pasur shumë punë? Po, shumë bile. Ndimi se ma dhe është bile nona Medinës, që edhe na ka shtyr shumë për me e vazhdu.
me pjesën e gjegjifave. A ka lloje të ndryshme, sa lloje kemi, se përpara ka qenë një lloj, një ngjyrë, tash si duket i kemi me ngjyra, me lloje të ndryshme të gjergjefave. Po, ka lloje të ndryshme, do thot matësi të ndryshme, ka gjergjef të drurit edhe gjergjef materiali plastikës. Metal nuk ka? Metal jo, nuk kemi has hala. Kemi punu ma heret edhe me gjergjef do të që është materiali drunit, mirë po njeve nga konvenon ma te për plastika, për shkak që është material ma i qëndrushëm. Edhe kur do që të shtrëngohet ma shumë ajo pjesa nalt që veç shihet në foto, për shkak që aty në gosht, aty mandina vendoset në muri punimi. Ka matësi, janë gjithsej tri matësi, për cila dimenzionet sak tash nuk më kujtojnë, mirë po na kryesisht punojme matësin më të madhe. Po, edhe ndoshta duket më bukur punimi. A keni menduar ta shëndroni në biznes, të merrni ndonjë grant, të aplikoni për një grant të tillë? Si e keni menduar të ardhmën e juaj? Cila është mundësia ndoshta përkroje përderisa keni prej familjes, ndoshta mund të keni edhe nga institucionet, organizatat e ndryshme? Na e kemi fillu pak më shumë për qef, po e kemi mendu në shta dhe këtë pjesë. E kemi mendu shumë, mi po përshka këtë që jemi të angazhu me njëherë dhe të pun tjera, jemi të shku gradualisht për kjo anë a biznesit edhe deri sa të shojmë edhe sa mundet me pas rritje edhe më shumë. Ta shë kemi po që mundet me pas më shumë pun me këtë lojtartit, kështu që pse jo e mendojnë edhe me rritë si biznes. Profesionet, a ju përkasin në dishka me artën që kanë me dizajnin, apo keni profesionet të ndryshme? Aurelis, po. Unë e jam e lidhën me dizajn, jam me dizajn interjer. Kryesisht tash punoj ma shumë me dizajn grafik, me thonë ashtu, pëse punoj me shtypje të gota, majica e këto. A me dina? Jo. Unë jam juriste dhe psikologe me profesion, kështu që nuk më lidhët asë pak me artë. Në është për relaxem, në është për punës që mund është me pas matë komplikonë, matë rëndë. Po. Në fund ditës se kemi një vend ku më lidhëmi edhe relaxohemi me krejt streset e përdetshme. Cili është mendimi juaj për gjeneratët e reja që kanë shumë ide kreative, po ndoshta mungon ose guximi ose shtytja? A ke ndonjë porosi për to? Gjithqysh çka do që kanë duhet me provu, se nëse nuk e provën, asë njëra nuk mund është me dita ka me pas sukses. Ideja jonë, do të thëtë kuna kemi fillu me këtë mini biznes me qujtë, ka qenë ditlindja rasti, ditlindjes njënës për shoqës tona matë mirat. Edhe me bu diçka kreative me qenë sa ajo i dënë dhuratat kreative, edhe kemi shku në pazare, kemi ble gjergjefen, kemi ullë, kemi qëndis, realisht e ka qëndis nana, jam ka snakën ton të parë, e kemi bo dhurat, edhe na fillimisht kemi fillu me punu me kartolina, cilat i kemi punu vetë, dërka që mandi e kemi postu fotografina ati punime të faqe Instagramit, edhe kemi pas që ka interesem shumë të madhë, edhe mandina e kemi zhvillu si. Po, do të në Instagram mundet me ju gjithë, si mundet me ju gjithë, si mundet me bë porosin dhe e që tjera? Faqa Instagrami të emri është craftastic.pundore, aty mundet do të të mëna gjithë, ka shumë produkte, përveç exploding box, përveç gjergjefave ose kasnakave, ka edhe shumë produkte tjera ku ka albume, ka asë mesajë në shishe, edhe kartolina, edhe bagi do produkte tjera. Do dhe produkte tjera nuk i kene i pështirë dhe me i gjithë, se tash më tregu jonë është i përmbushur me gjana kreative të tila që një duhon. A keni ndo një sfit që me ndoni do të kalone apo e keni kaluar, cilat kanë qenë periudat në shtatë që keni menduar, kjo do tjetë shumë sfiduse dhe risa tja dalim? Në shtë mundë me cik që ma sfiduse ka qenë puna me gjegjef, kur e kemi postu herën e parë, se në fillim e kemi fillu ma shumë me punën e letrës, me kartolinat, albumet, edhe kur e kemi postu për herë parë gjergjefin që e cik e Medina për shoqën tonë, e kemi postu vëq një farë mënyre me pas, sa mundë me qenë të interesu mjënëzit, edhe
nuk e kemi menduar që mundet me shku deri te që mundet me qenë interesime kaq shumë për njerëzve. Kështu që ajo ka qenë më sfidusja, po besoj deri tash prej punimeve. Besoj që edhe ju i keni inkurajuar ndonjëherë shoqët apo edhe personat të cilët e dinë që ka një aftësi të tillë kreative. A ju ka rënë rastin? Po, edhe pse na bojmë pjesë një rreth shoqënisë që i kemi më duket tre llojet e personave me profesione të ndryshme, prej arti deri te profesionet matrona që ekzistojnë. Për shembull, një mjek, kemi pas rast që ka thonë unë nuk muj me bo këtë punë asnjëherë, kështu që bëneni ju për mu, me qenë se e keni të zhvilluar si talent. Ndërka që ka edhe prej personave, do të thëtë që janë të lidhën shoqni që i kemi, që janë të lidhën me artin. Ndoshta na kemi qenë motivim për ta për neve, dhe në fund kemi arrit me bo diçka se cili me krimtarinë e vetë. A me ndoni me u bashku me diken, me zhvillu një mini panajer, nëse mundi të themi për punimet e juja, me i ekspozu, me organizu një koktej si rast të bashkimin? Apo si ide shumë e mirë. Si ide shumë e mirë. Mirë, po nuk e pas komentu ma herët. Pse jo, shkruje dikon. Po, ju arri kujtaj, këtë që shkru në jo. Mirë, jemi në fund bisedës, më ndi që do të takuam edhe disa herë, për çmimet nuk doja të flasë këtu, se besoj që ju i përcaktoni çmimet në bazë të shpenzimeve që i keni dhe punimeve. Por, a ju kanë nëmbulluar shpenzime deri tani të cilat i keni pasur nga punimet e bëra, ju që i keni bërë shpenzime të juja? Po, mëj me cikë që çmimet janë të arsyshme, kuptohet, si pas neve. Nuk kemi pas rast që dikush ka dash me përësit edhe përshkak çmimet, dhe të thot ju ka dok i nalt, përshkak që na jemi të vedishme për financat. Për gjendjen ekonomike të njerëzit. Edhe për atë arsye nuk i kemi vendosur çmimet shumë më të ulta. Për shembull, na shohim që të njëjtin biznes ndoshta ka dikush në një vend tjetër, mirë po çmimet e produkteve janë shumë më të ulta se sa këtu, se sa në Kosovë. Mirë po, për neve është arsyeshme, edhe na me qenë se i kemi edhe punat primare, këta e konsiderojmë si një lloj aktiviteti që edhe përfitojmë, mirë po përfitojmë dy mënyra. Edhe relaksuam. Po, edhe relaksuam, edhe përfitojmë njerëz dhe materialisht. Tjera, po. A keni të rashëguar ndonjë material nga nënat e juja dhe e keni përdorur në punimet? Po, shumë. Kryesisht materialet e para kanë qenë më shumë që kanë qenë për nënave tona, ose sidomos te që ndisjet kanë qenë paint, ato që ja kem njësë krejtë në fillem, janë gjitha të rashëgume. Po, ka nësi për lojën e pejtë që ju e përdojnë? Po, shumë. Mëj me thonë që diri tash kanë qenë pejtë që i ka përdojnë nana jam edhe nana Aurilës, kur kanë qenë treja, ato nga kanë bullu diri tash, kanë qenë janë si kese ma dhe zezë, diqka shumë. Edhe me ato, dhe të tëtë i kemi mbulu dhe rritash. Kemi pas rast që kemi përësit, kemi marë penj, mirë po kualiteti nuk është sikur i penjve që i kemi pas. Kështu që lunë rojle dhe ajo pjesë shumë. Po. Faleminderit shumë që ishit sot me mua këtu në studio. Besoj tjetërën herë do ta kemi një punim këto për ta parë për safërme, por edhe do që vizitojmë për t'i parë me safërme dhe punimet e juja. Gjithsesi, ne ju falenderojmë juve, knaqësia ishte jona atje me sot me juve. Ju dëshiroj shumë suksese, faleminderit. Do të vazhdojmë tutje me një blog të shkurtër marketingo. Do të rikthehemi shumë shpejt në studio, biseda jonë e dytë ka të bëjë me ditën botërore të kafshëve. Dhe këtë temë do e diskutojmë me Driada Matoshin.